Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një tjetër video këtu te kanali im. Mirë se erdhët në një video shumë bukur. Ju a them pse është e bukur apo pse do të jetë e bukur se sa e kemi nisur, sepse më në fund njerëz pas sa muajve. Prill, maj, qershor, korrik, gusht, shtator, tetor e nëntor. Okej, mbas 8 muajve apo jo kemi dalë edhe në gusht për vjetor ishim në Francë. Nëse mbas 8 muajve marrim avionin, unë mbas 8 muajve marr sërish avionin ose e futa kot, po kam ikë edhe në Katar në qershor. Nëse njerëz, mbas disa muajve këtu në Gjermani marrim prap avionin edhe i rikthehemi udhëtimeve. Gjithë që mua më pëlqen shumë ta bëj sidomos këtu te kanali. Edhe ikim ku? Do shkojmë në Itali. Unë kam një vit që s'kam qenë në Itali, edhe është momenti të bëjmë valizhen gati edhe të nisim disa ditë pushime zyrtare nga mëngjesi deri në darkë kemi pushim. Nuk punoj as nga shtëpia, as gjikundi tjetër, thjesht do shkojmë edhe do shijojmë pak ushqim italiano. Italiano amigo, si me mua tani edhe bëjmë valizhen gati. Pjesën më të madhe të valizhes e kam bërë, kam vendosur këtu në të djathtë rrobat e Mauricios edhe këtu në të majtë rrobat e mia. Kemi vetëm një valizhe për ta embarkuar edhe kemi dy backpack në kuriz, po te një e imja është laptopi, parikusti edhe çdo gjë, kamera që do ta marr nga ku po filmon tani, por nëse do ta vendos aty në momentet që s'do filmoj. Edhe kam marr veshjet e mia, kam vendosur Dyson, kam vendosur një kapele, një palkpus, nga një palkpus edhe make-upet. Me Mauricion besoj e kam mbyllur, thjesht ai kur të vi se s'është tani këtu me mua, të vendosi make-upet e veta se nuk e di që do marri. Vendosa që të marrë këto këpucët me pak tak, me qënë se shkojnë edhe me gjinset të ngushta, edhe me gjinset të gjëra. Do marrë gjithashtu një pal uksa, ja këto, shumë bukur jarë, për të qënë më ngrot edhe atletet që do vesh. Të vendos këtu. Do ta marrë valigje nga ti gjysën bosh, se duhet të blenë do një gjithë të bukur në Itali, urojt këtë ullje edhe pëse së është periuda ulljeve. Po njëse, do marrë mushime, sigurt. Gjitha në gjërat i kam. E bëra valizhe nga ti, unë tani do t'alje valizhe nga ti në shpije dhe do i kito më bëjthojnët. Mojëse ka i kur të regulloj makinën, është tyfi i thonë këtu në Gjermanim, duket se në Shqipë është kolaudimi, nuk marrë veshmi. Qa kam për të bërë tjetër? Veshim qorapet e atletet. Nuk e imaginoni do të sa e gëzuar jam për këtë udhëtimin. E kisha shumë të nevojshëm të ndryshoja vënd. E dhe ashtë më tje për të shkojmë pranë familjarëve tanë. E dhe të shkojmë të vjera, do kalim shumë bukur. Do bëj video me vjerën, se kemi një video pa bërë për shumë ajo video 24 orë. Po, të them një ditë vjerës nga mëngjesi deri në darkë 24 orë. Rjesht i them vetëm po për çdo gjë. Ju e di që jeni dakord, se keni qef të më shikoni kur vuaj. Por, ha, në erë një ca sfida aty posh në komente, e pini ndo një ide, përve se ti bëj kafe, ti gatuaj, që do një tjetër. Po, ama vendos një gjëra fani. Më zbëm plane edhe ti lejmë gjërat surprise. Surprise. It's a big surprise. Am shkojnë? Shkojnë. Si janë të po momentet para se të dalësh nga shpia, vrapa ty, ka rënë të afrime. Po si bezdisni nga zhurma, flini! Harrova të mërë qorape për me vete. Do fusë këto frutat e thata për në avion. Nëse nga merë ullia, shikoni të ndër një të fatë i zi të zara. Nuk është shumë i keqë, por kjo pjesa e qartë të barku që vjen këtu edhe është i gjatë. Nuk e di ishte si shumë egzageruar të paktën për stilin tim, edhe më duhet të marë edhe të kthej tani, para se tiki. Nuk e di se si do ju duket juve, por me ndova të marë si për këtë qantën. Kam një pasqyrë në shtëpi, akoma se kam marrë. Kërko për i vendosë këto kapset. Ja këshu. Okej. Valigjen për i lëkshu edhe dalim. Me kamerën time këtu.
Hi. Tony, hi. I bëra edhe thonjë, sa po mbarova. Bukur, bukur në gjajnë. Do doja të kisha bërë më shumë dizenjo, po ishin shtrejnë, 2 euro për një gishtë, jo, më i motër. Samir është kur nuk të punon dera se ndihesh që ke një burë gentleman dhe të hapë derë nga jashtë. Danke schön. Vite schön. Ja dola edhe të vite Zara para aeroportit. Nuk duhet një pasqyrë në shtëpi urgjentisht që t'ja bëj outfit of the day. Ja, kjo është. Hajde bëjmë këpimin tani. Njaft me poza para pasqyrës. Oh, produkte në ullje. Bukra 20 euro. Ja sa shtrava. Yeah, only this one. Të shesh për me të hamë. Erdëm në aeroport, kaluam check-in-in, edhe me qëse kemi ko, se fluturimi në ashtyr, edhe në ashtyr me një kod të papërsaktuar, nuk e dim se sa, po do njoftohemi tek monitoret. Kam ko të shikoj, edhe si djetë, edhe blejmë dojnë gjithë. Ju atash që kam nevoj për make-upet të reja, por nuk kam pare edhe shumë review, duhet të shikoj, duhet të dëgjoj njerës të tjerë, që merën më shumë se unë me këtë fush, edhe ti provoj sugjerimet e tyre, të pak të më përlojnë e lëkurës të tjerë. Për momentin e di ku kam daluar, të stenda e Kylie Cosmetics. Po bëjmë pak të lapsin. Shabët. Nine. Këto janë? Ah, buskoq. Tani gjejmë burin. Where are you? E shikoni ju se unë... E fash edhe unë. Ku humbe? A e të puna pret troferi, avionit dhe tje. A keti parfume që kur i nuhat tani në bas vitesh, do me thënë, të rikujtojnë kujtime ose situata ose periudat e jetës? Jo. Follow me. Maurica, jam e bukur? Yeah. Po pëse se thua, pa të pjetur unë? E me ndova, po harrova. Harrove ta? Ok, thua e tani, jam e bukur? Je që me bukur. Ok, prit pat prit unë. Jam e bukur? U, jam e bukur. Pa mëndje. Ua, sa bukur që jetë bërë sot. Jo, vetëm sot? Sa vetë bukur që jetë bërë sot? Jo, jo, mos e përcakto. Thua e diçka të përgjishme. Jo, vetëm sot. Sa që nga me bukur se tje. Wow! Thank you! Thank you! Shtemi! Cominciamo a parlare in italiano perché andiamo in Italia, finalmente. Non chiemi mai in Germania, non parliamo tedesco. Tedesco? Uh-huh. Oh, sto ti mani, c'hai giù te vuoi. Ok, huh. Ci fa poi oggi ora il tuo fratello ci fa, e del live e del registri, ma ora c'è tutto ciò. Anyway. Se mi andor shumë, dai. Poi, am shumë zgjuar. Po thosha njës që në marë së premtoj që të flasë më kur pas të gjermanisht. Paga bime. Paga bime. Arritëm, shihemi edhe flasim në shtëpi. Ju përshëndes nga dita numër 1 zyrtarisht në Itali. Edhe këtu te ne janë mbledhur të gjithë, familja. Edhe kemi ngrënë drekën bashk, erdhën që të na takojnë. Edhe tani meshkujt kanë dalë, kemi ngel vetëm në vajzat. Edhe sot kam vendosur që t'i rikthehem historisë e YouTube-i ti me një prank. Edhe kush të jetë viktima, kisha frikë të bëja virën time se e di që do t'a përjetoj jo mirë. Ja kam thënë asaj ide në prankut, pra jo do jetë bashkëpunëtorja ime. Por personit që do i bëjmë prank është kunata ime, Virginia. Nuk fletë shqip, fletë italisht, po unë do përpiqem të përkthej çdo gjë që do them. Por edhe nëse nuk do ju a përkthej kështu me zë, ta dini që do i keni të shkruara. Kështu që hajdeni, shkojmë te Virginia, ulemi aty, edhe i bëjmë një prank si kur unë edhe Mauricio do ndajemi, nuk kemi më ajsë më doma. Prisni, rini këtu, do ndrë roba, do vishem edhe do pozicionohem aty me të, tja bëjmë mua betin. Kam siklet, është shumë kohë gjatë që s'kam për prank, po hajde mos të mbastim ka. E, të ujnë, më. Vjetë për qeshu se kam siklet, zdi si tja fe, mua betin.
Aspetta che chiudo la porta, io... Mica che rientra su qualcuno. Am duke to qëra për pistë si mi am bërë me një shenjë verë. Jo, jo. Njëria? No. Se duke në atje e në kamerë, si Virginia s'kuptan së knaqë. Jo, se e fitoh fjallën e fërë. Am duke që i kam në qëra për pistë? Qësë pojkë? O, që i flasë shqipë. Guarda, io ne ho due diverse. Guardate. Ma perché? Perché non trovavo l'altro uguale stamattina, ho detto fa niente, tanto andiamo da Alba. Che penso io? Non perfetti io, va. No, io ho una domanda. A casa c'è Maurizio? Io. Come lo vedi? Dice, ti ha detto qualcosa Maurizio? No. Figurati. Poi lo vedo tranquillo. Po' duke di certo, po' si sembra tranquillo, po' che mi bërë shumë shere. Fratelli sono sempre così. Arrivo io da Alba, litigo con Brian e arrivo io da Alba. Matti ha detto qualcosa a Brian, vedi come vedi Brian. Non adesso va, adesso va. Non flasi. Niente. No, non dico. Ata ci fa un po' zoom e ne non flasi. No, ma po' tregoi. Tregoi, ne hapim. Ok, noi fa troppo... Da un po' di tempo. Da un po' di tempo, sì. E solo litighiamo. Ah. E perché? Per cose così. Stupidate. Sì, per tutto. E abbiamo deciso che non siamo insieme. Non dobbiamo fare. Ma che stai dicendo? Sì. Ti prende un colpo. Sì, e adesso poi in Bashk solo per i documenti, vetëm per documentat germane. Sa i është mbi mua, kështu që edhe sa të gjem një shtëpi tjetër, se shtëpia do shumë kohë me zita japin. Okay. In italiano, sì, no, siamo insieme solo per i documenti, sì. Fino a che io trovo un'altra casa. Ma scusa, Adisa, lo flasno scito, lo flasno in italiano. Parlo in albanese e parlo anche in italiano. Scusa, ma perché? Cosa vi manca? C'è una mugona? C'è un mugon, c'è Kenny. C'ha difetti gladiali, c'ha difetti che ti hanno scomodo. Non prestate, mi hai detto. Io sono gli poi che di al pavese, di al spie, di al siel, c'ha mi pare che c'ha me scolo, ti gita su. C'ha per c'ha un punto scomodo. Scomodo, mi ha detto che non ti... Non è che, non costa un problema, non è... È da... di chi? Da lui? Di chi sì, è? Lui mi ha detto che non ti amo... Non ti amo più. Non ti amo più? Sì. Lui? Sì. Mi faccio su un domo. Ma quando? Prima di venire qua. Adesso? No. Per l'altra volta quando è venuto sì. Da solo? E questo viaggio qua adesso che lo spieghi tu che c'hai? Sì, perché abbiamo fatto i... No. Siamo venuti qua perché io devo dire a te, a Robby, tutti i famigliari che mi vivo, Virginia, perché lui mi ha detto che per me, se tu parli, it's ok, ma c'è una regola se affretti. E mandare tutti i sacrifici per niente, così, ti svegli da oggi a domani, s'gjosh sot nesër e thua nuk të dua, o janë rindoja dhe diçka e që sot reboni? No, c'è. Se è arrivato a dirti non ti amo più, sicuramente non penso che... C'è un'altra? No, non ma credo. Ma anche io, assolutamente. Non penso. Sì, io ho ne dici a Dodoia, Dodoia ti ta me in telefono, per esempio, e ti soia un jam veç a disës, a do dico tjetër, e dai ta japi vet për gjigjen, se tu nuk do ta më honte. Dici me qualcuno? No, sì, io ho detto che chiama Maurizio, perché io... Ma sto tani un secondo a me, vlajme. Po s'ka që se për gjigjet se i fashon. Sì, no, solo chiedi che hai un'altra qualcosa, perché lui ti dirà la verità. Non credo. Cioè... Io lo credo perché... Dammi che bisogno di una sigaretta, per favore. Dammi anche a me una sigaretta. Sì, io lo credo 100% perché lui è sempre schietta. Con il suo ma telefono. Schietta. Ma anche Brian è sempre con il suo telefono, ma non fa niente. Poi Maurizio okay, gioca. Possimut vini niente, tot nuk të dua, ma si muto da fare. No, a me sembra strano che da oggi a domani... Allora, o state litigando da tanto... E si è stufato. E si è, secondo me è più una cosa che magari è un po' di stress e si, vuole una è stanco vuole una e vuole stare tranquillo se litigate tanto. Se però se è così
Cioè, non è che dall'oggi al domani ti dice Maurizio, non ti amo più. Quello che dico io. Cioè, o ne avete già parlato tempo fa, è una cosa che già si protrae cioè, da 10 anni, 10 vite ti lascio adesso, e per me tu devi chiamare, se lui ti dica, perché io sono sicura che lui ti dirà. Ma non mi ha chiamato, sono andata di là, no? Non mi ha detto come fa via. Po ta più se stregona in se caldi che ti entra, poi ho messo. Magari con Brian. Perché ma Maurizio, Maurizio... Solo Brian mi ha fatto un gesto, mi ha fatto così. No, adesso, ma prima di uscire. Cioè, capo Briani? Solo Briani mi ha fatto così. Basta. Allora ho parlato con Briani. Ma penso 2 secondi quando sono andati di là. Tu mi hai detto siamo in crisi, Briani seduto là, tu ti sei alzata e Briani mi ha fatto così, basta. Quindi Brian vuol dire che Brian fino a 5 minuti fa solo io credo. Non sapeva niente. Solo, ma questo vuol dire che Brian non sapeva niente perché loro si sentono, si chiamano. Sì, sì, lo so. Non mi ha mai detto ma, niente. Ma come si sono chiesto? Ma anche a me non mi ha detto niente. Non è che ho parlato troppo. Forse che non faccio niente. Cioè, mi ha detto tu per la stanza e dopo una settimana andiamo anche in Albania per parlare con i miei genitori. Che bella sorpresa. Sì. Ma dici che non è una cosa recuperabile? No, per me no, perché Maurizio non è... Nunca si è riuscito in Zefet ed è della vecchia. Anche Brian dice tante cose poi sì, dopo non si arriva. Sì, non è Brian. Sono diversi. Maurizio, quella soddicca, Maurizio non mi si toghe, non flet para coe. Edhe kur e thot një diçka, është si që thot ai. Okej. Okay. Ke kjani? Merë në telefon. Po s'ka në më italian. Ka në më në gjerman. Pyet e vetëm kshu, a është dikush tjetër në mes? Edhe jam e sigur. Sono sigura. Ma non e në ke solo, po me faq. Sono... Ho capito, ma non tu hai vetëm po si o no? Aspetta, le dico, Mari, ce lo ti posso chiamare. Ai, ai, ai. Chiamo Brian e dico me lo fa suonare. Che accesso? Sì, Brian ti... Oh, Roby. Roby è ancora meglio. Non abbiamo una certezza che ti risponde. Come? Vieni. Ma calo ogni minuto, Rizzo. Vedi ogni minuto. E sposta ogni cica, ti sei doppio spedisca. Sei andato in odierto, non dici? Sì, sei andato in odierto. Po se që na vinjë më abit në disa ato, ty pëse sve, që nga ndonë? Që të eshe u të të lënë, qa, ha, qa. Po qa, është pëse një zënë, pëse të ndajnë, a... ke në një tjetër në mesta, në një që u prishpina. Po pës... jo, nuk funcionohet ma, qa. E, po... sigur që s'ke tjetër? Qa, dhe të si, bëllë, s'ka. Vabe, kondo vjeni a kaz, ajte, qa. Në shtori. O zotë sa mirë shku se di gjuve. Këza letë? Poi ne parleremo a casa, dishe e più o meno. Non lo so se pensa che magari lei sta ascoltando. Sì, e perché deve dire che... Sì, forse perché io gli ho parlato. Queste sono... Allora se è così, scusami, ma ha sbagliato Maurizio, perché come dici non ti amo più, gli dici tutta la verità e gli dici ho conosciuto un'altra persona, perché a lei gli deve dire solo non ti amo più e farla magari sentire sbagliata. I miei figli non sono così. Ma anche a me mi sembra strano. Perché ti sembra strano? Perché non mi sembra Maurizio. Strano perché è venuto qua, è stato tutte... Io sono... siamo andati a mangiare con Maurizio, a mangiare il sushi, ma io poi me ne sono andata e sono stati un pomeriggio loro due e Maurizio non gli ha detto una parola a suo fratello, infatti, non ci credo. Maurizio è così. No. Sì, Maurizio è così. A me sembra strano... Cioè, secondo me è una cagata quella che ha detto adesso. Cioè... Sì. Però in Germania... Sì, ma mi sembra strano. Perché è strano? Dopo 10 anni, così, e che non ti dice Virginia, Virginia, niente strano in questo mondo. Sì, ma che non gli dice niente. Scusami, non gli dice niente dopo 2 minuti che sono usciti. Noi 3 siamo 4, lo chiami, gli chiedi c'è un'altra persona, lui ti dice sì più o meno.
Che sei in casa da solo con Alissa. No, che c'ha un'altra, no, però che non funziona. Che non funziona, ok, ma che non credo che abbia un'altra, perché sennò non è che o dice di no a tutti e quando Alissa non ci sarà più, speriamo di no, viene e ti dice c'è un'altra persona, ma saprebbe benissimo che tu non saresti d'accordo. Ma mi sembra troppo strano. Ma che c'entra se sei a do zemra, scalivi e non sei d'accordo con se lui? Oh sì, ma a do zemra, disse a tutti. Ma è topi da mia do zemra, se io da solo cagnere una sot messer. Cioè, alla fine cosa fa in Germania? Casa lavoro, lavoro casa? No, lui va alla notte fuori. Sì, addirittura. Sì, mi ha detto vado con amico in Dortmund, vado in un'altra città, la la la. Prendi un dolce tu. Oh, dove cazzo sono le caramelline quelle buone? Sì, non ce ne sono più. Sono finite, però ce ne sono lì, una migliaia. Ce ne sono? Cioè esce la sera? Mm? Esce sì, la sera. Esce. Con Nugden dorme, flengiù. Non è che stiamo insieme, forse io mi basco, ancora in basco. E tu cosa mi suggerisci? Cioè, se tu pensi che lo puoi perdere e non lo vuoi perdere, prova a essere un pochettino magari più accondiscendente nei suoi confronti. Cioè, se non dota un basso, sto andare incontro. Anche se fa fiato di luftos, non sei dota rifitos. No, io non voglio sì sotto luftos. Non voglio combattere più. Combattere con una persona che mi dice io non ti amo. Se non mi ami, ok, va bene. Cosa posso fare? Anche se sono triste, c'è di bello. Ti scoglio una brava, ti fermo, ma tu hai mezzo. No, ciò se ti è dopo sei io. Lì anche carattere. Ma non se di gusto do, te do, non se non te do, non te do. Ma perché, ma per me se non è vero. Prima che faccio, non te do amore per il disaccordo, se te poi vedo per l'inertia del sistema. Ho capito anche se non hai parlato in italiano. Sì. Sì. O gli dici proviamo a fare un periodo dove ci stiamo, dove ci stacchiamo. E dove, cioè, due mesi, e tra due mesi così ci ritroviamo e vediamo se mi sei mancato, se... E due mesi io, cosa faccio due mesi? Aspetto lui? Non fai le tue cose, ma non è che... Fai le tue cose, non lo so. Cioè, non è che gli ha mai detto a Brian usciamo la sera. Perché ha cioè, non mi ha dato segno di comportamenti... Sì, ma quando era qua, con Maurizio Istecu se la siamo. Con Maurizio Istecu, Alba ha visto che lui parlava sul telefono. Sì, ma parlava in italiano. In italiano con me, si fa l'italista mia. Con chi lui parlava in italiano? Sì, vabbè, ma non so se era donna. Io si chiudeva, parlava, però non è che... Sì, poi io sono partita e è rimasto con loro. Hai visto qualcosa tu di strano? Hai visto che lui parlava in italiano? No. Non sei che parlo, ma sua, ma sono Luigi, se hai visto tu qualcosa di strano, per favore. No, me l'hai chiesto anche prima, no? Cosa pensi tu, con chi parlava lui in italiano? Ma che friste in italiano? Magari un amico. Ma no, ma... Amico, e tu chiudi la porta? Ma che ne so, sì, perché? Magari il lavoro, c'è cioè il cantiere qua a Piacenza e parlava con... Non lo so, troppo positivo. No, positiva, mi sembra strano. Ma guarda, io ci parlo con lui stasera. Minchia, ma tu che su mai c'è? Ti c'è detto io in pie vulcan. Perché pure dietro te li stie. Pie vulcan. C'è, c'è. E niente, che ti devo dire? Però prima ti ha toccato. Dove mi ha toccato? L'orecchio. Con preco, ma si rasma san prex, sai. Come l'ha toccata? L'ha toccata quando eravamo qua, quando sono arrivata. E come l'ha toccata? Come ha fatto? Ok, adesso vedi. E io sei zitto. Sì. Scherzi a parte. Ok, Regina, è una secret conversation. Scherzi a parte. Meno male. Ma cosa hai pensato? A Lisa, io sei su me c'è. Curiti, ci esce, su, arti e... Niente. Popra, adesso domani tutto precrizzo. Pa? Ma stai scherzando? Cioè, avevi qualche dubbio? No, perché era troppo tra... No, cioè, lo pensavo vero. Lo pensavo vero. Avete fatto bene.
Cioè, mi sembrava tranquilla, però detto... infatti, questo che ho detto in albanese adesso, duke era cioè duke sembrava troppo. Dice pak me qit nga karakteri jot që ke. Sì, ma magari era io invece pensavo... un e lojta mirë, ndesa vetë cigar që kur ndesma. Po, ti e bën shumë mirë, Oli. Ho bërat si dule verë në fytyrë. Sì, ma ho pensato, magari era tranquilla perché eravamo solo noi, cioè se magari ne parlavamo, se fosse stato vero. Sembrata molto strana era che se ci aveva un'altra lei era così tranquilla. Questo li stavo dicendo. Hai i cani dietro da un sacchetto. Oh brava. Perché t'hai dietro e ti sei di cacchè. Po gjo se dikush ka një tjetër. Po ku qaj iqmi? Po ku qaj asë se vitë të mërtarë. Dhe pra. Po si ti, qo se dikush ka një tjetër, qa të bësh, të rrasë është vete? Ua, ka një fytyrë qa të mund, ti se kështë fytyrë në ashtu. O të tjerë, mos e provofshi, as kush. Mos e zotë të ma. Dhe se jo skriptë. Mos e provofshi. Ah, perché anche Brian. Che Brian mi ha fregata anche a me, perché mi ha fatto così. Poi thash Briani të bëj drama, në të Briani ka bërë këtë. E l'avete fatta. Ja kemi bërë? Ja. Erdhe në shpi Virginia dhe i bërtasësh. Ciao. Ja jete fregata. Mua kërkon. Po. Që e realta? E bëra prankon. Lo scherzo era finito quando poi ti ho scritto. Po ti, se nuk e pranove që ke një tjetër. Si, po se ti ho scritto. A do thash pranon çdo gjë që do të marrin të bana në telefon. È stata colpa tua se questo scherzo è finito. È finito male o è finito bene? No, è finito che ci credevo. E di ku e ka kuptuar, lojën? Tregoj ku e ke kuptuar, përktheje pak lutem se diqa. Perché io ho detto, però Maurizio ti ha toccato sul divano. Ti ha fatto di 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 di. E di që tani nuk më shikoni shumë mirë, nëse ka një gjë të vogël të keqe kjo shtëpi, e vetëmja gjë e vogël e keqe në këtë shtëpi është ndriçimi. Uroj të margulloj një ditë edhe të dalohem më mirë, por gjithsesi me qëse mbaroj prankun, me qëse kunatës i bëra një prank, i kam bërë edhe dhurat, edhe vjerës, edhe kunatës su që e marim, e është valigja këtu poshtë, edhe ju ajapim të dyjave, edhe ti ndajnë vetë, është tjesht një gjë e vogël, të mdajat vinë krishtlindjet njërës. Një edhe dy. Nuk i kam vënë emra, kështu që si të kenë dëshirë ti ndajnë. Me që i kam pa pese, vendosim një këtu, edhe që të këtu. Virginia! Si? Prendi una. Questo? Cos'è, un altro scherzo? Ok, no, no, nuk është scherzo. Come si dice? Bana! Alba! Vieni! Non lo so se è uno scherzo, ormai non mi fido più di questa ragazza. T'hash zgjidh njërën e zgjodhi, njërën tjetër është për ty. Zgjidh unë? Tani ti... Tu hai scelto questo? Io questo. Non lo so se è uno scherzo. Non lo so, non ci credo. Okay. Prima di emozionarmi. Haide, ne hapini. Ok, questa mia è vuoto. Nuk është bosh, po jo është bosh tot. Apri primo tu. Le primo. Mund t'i ndroni, mund t'i shikoni. Forza. Po le pak sërë nëjtë. Non è uno scherzo, ok. Non è uno scherzo. U veshëm edhe do dalim tani, kjo ishte edhe videoja e udhëtimit ton këtu, edhe dita parë me një prank. Uroj t'ju ketë pëlqyer. Nëse keni ide të tjera pranks për këdo nga këto që shikoni këtu te videoja ime, ma shkroni poshtë te komentet edhe ne shihemi te video tjetër se tani do dalim, do merremi me përgatitjet e ditëlindjes së Mauricios. Mbaj njerëz, mos harroni like edhe një koment të bukur edhe subscribe kanalit. Mua.